Martesat nën moshën 18 vjeç konsiderohen nga të gjitha konventat ndërkombëtare për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, shkelje të drejtave të tyre dhe dhunë bazë gjinore. Të dhënat e INSAT për vitin 2017 vënë në dukje se në 16.9% të martesave bashkëshortja ishte nën 18 vjeç dhe në vetëm 0.5% ka qenë bashkëshorti nën këtë mosh. Momentalisht ne gjykojmë në bazë rastesh. 80-90% e vajzave në shkollat e mesme të një qyteti janë të fejuara tashmë, pra janë disa realitete të copëzuara që ne na sjellin një panoramë tronditëse. Martesat e hershme në 31% të rasteve, sipas statistikave të organizatave jo qeveritare, ndodhin brenda komuniteteve egjiptiane dhe rome. Jam martuar në moshën 13 vjeç e 7 muaj. Mamaja ime vendosi që të më martonte mua me dikë tjetër dhe të bënte motrën operacion, sepse ky njeri që më mori mua për djalin e tij kishte muhabet shumë me doktorote Durrësit. Edhe unë e bëra për hir të si më motrë për të shpëtuar jetën. Pas 15 viteve, Orkideja, nën e 4 fëmijëve, jep fund martesës, merr vetëm vajzën e vogël dhe largohet nga Kavaja në Tiranë. Kur vajza Bleona mbushi 11 vjeç, ajo merr një vendim për të cilin sot është penduar. E kam fejuar gocën 11 vjeç, ku ka bërë goca 13 vjeç e gjysëm, pastaj dhe më thënë që u martua. Faktikisht jam dje shumë e penduar, por më bëri jeta, fatkesi e jetës. Ishte pak të re, re e vogël, dhe më dhe fëmi i gjë, po martova. Vetë vajza e martuar nga e Joma në moshë të mitur, mendon se do të ndaloj që kjo të ndodhë me vajzën e saj. Jo, unë nuk e lio që e të martohet. E bo në këtë gabim, mos ta bëj vajzë, mos përsëritet, do më thon familjen tim. Sot kjo vajzë është 18 vjeç, ka 2 fëmijë dhe pret një të tretë. Legjislacioni shqiptar parashikon dhe martesa në moshën 18 vjeç për rastet veçanta me vendim gjykate, duke ia lënë gjykatësit të çmojë se cili është rasti i veçantë. Shumica rasteve që janë prezantuar kanë të bëjnë me martesa për shkak të shtatzanisë apo për shkak se tashmë ka ardhur në jetë një fëmijë. Patjetër që për emigracion, patjetër për shkaqe edhe ekonomike, sepse prindi i saj ka menduar që ajo mund të jetojë më mirë diku tjetër, jo në familje, jo pranë tij. Gjyqtarët dhe në këtë paqartësi ligjore kanë mundësi të marrin parasysh ato që konventat faktikisht dhe që i din shumë mirë, çfarë nuk lejojnë dhe çfarë përkufizohet si një martesë e hershme. Gjyqtarët, studimet kanë treguar që pa bërë në pjesën më të madhe të rasteve, pa bërë një ekzaminim të interesit më të lartë të fëmijës, e japin lehtësisht këtë lloj autorizimi për t'u martuar. Ligji përcakton vetëm një raport të psikologut në procesin e marrjes së vendimit për lejimin e martesave të hershme, ndërsa përfaqësues të sistemit gjyqësor propozojnë dhe raport nga mjeku që vërteton pjekurinë seksuale, si dhe nëse është abuzuar mbi fëmijën, apo dhe përcaktimin e moshës minimale për martesë. Kodi penal parashikon dënime për kryerjen e marrëdhënieve seksuale, qoftë edhe me dëshirë, nën moshën 14 vjeç. Duke mbajtur në vëmendje këtë fakt, legjislatori ta parashikoj në kodin e familjes, duke lënë dhe hapësirën për një viti, pra për mua mosha minimale duhet të jetë 15 vjeç. Kjo do të kërkojë ndryshimin e kodeve të procedurave penale dhe kodit familjes. Sigurisht ne jemi në ndjekje, nuk është se kemi të dhëna shqetësuese që ndodh ky fenomen në vendin tonë. Përfaqësues të komunitetit të gjyqtarëve sugjerojnë dhe monitorim të martesës së hershme pas vendimit të gjykatës. Bashkitë pranë së cilës vajza lejohet të martohet, duhet marrin masa që kjo vajzë të mbikëqyret nga ana e sektorit të mbrojtjes së të mitrave. Duhet të mbikëqyret në lidhje me shkollimin apo me mjekimin e saj, të miturit të saj. Nuk mund të them që ka një struktur posaçërisht për monitorimin e martesave në moshë të hershme. Dhe ne për këtë po punojmë që të ketë një ndërthurje, një bashkëveprim midis strukturave që ekzistojnë në bashki. Dhe ky monitorim merr një rëndësi të posaçme pas këtij konstatimi të hidhur. Dhe ne hymë edhe pam vendimet e nën gjykatave. Rreth 60% e këtyre vajzave që kanë hyrë në martesë me vendim gjykate, brenda një periudhe 5 vjeçare, evidentohet që tashmë janë divorcuara. Protagonistë të shoqërisë civile dhe autoritetet zyrtare rendisin shkaqet e divorceve dhe problemet që lidhen me arsimimin, punësimin dhe të ardhmen e vajzave që martohen nën 18 vjeç. Vajzat që vinë me një nivel të ulët arsimor të prindërve, po me të njëjtin nivel arsimor mbesin dhe hynë në këto marrëdhënie me këto martesa të parakoshme. Vajzat e reja, edhe të këtyre komuniteteve, po dhe vajzat në përgjithësi të jenë të nxitura drejt arsimimit. Për mendimin tim çohet në një shtyrje, si thua, dhe nuk do të ketë martesa në moshë të hershme.
Fenomeni martesave të hershme ka vënë në lëvizje së fundi edhe Parlamentin Europian. Rezoluta e Parlamentit Europian e korrikut të këtij viti kërkon nga shtetet anëtare të Bashkimit Europian, ashtu edhe përvendet me të cilat këto shtete bashkëpunojnë, të ndalojnë me ligj martesat e fëmijëve, martesat e hershme dhe ato të detyruara. Rezoluta nënvizon se konsiderohen mangësi ligjore ato raste kur martesa e fëmijëve lejohet, kur përdhunuesve abuzuesve të fëmijëve, atyre që i rrëmbejnë, trafikojnë apo i sklavërojnë, ju krijohet mundësia që t'i shpëtojnë dënimit nëse martohen me viktimën e tyre. Rekomandimi i Parlamentit Europian për të ndaluar martesat e hershme pritet të shmangë dramën e përsëritur, kur një fëmijë nuk është as fëmijë dhe as grua. Për Zyrin e Amerikës, Limosa Picari, Tiranë.